çfarë pambrëm në këtë mbledhje të jashtëzakonshme të thirrur nga Serbia në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, pyesim Donika Eminin, drejtoresh ekzekutive e platformës Civikos. Mirë se vjen, kënaqësi që jemi ne. Përshëndetje, mirë se u gjej. Zoja Eminin, dua t'ju pyes së pari, çfarë pat mbrëm në sallën e Këshillit të Sigurimit, një përballje Kurti Vučić këtë herë jo në Bruksel, por në New York, në një platformë ndoshta ndjeshëm shumë më të vjetër se sa Brukseli, por Rusia ka të drejtë fjale dhe veto. Kjo pikrisht është problemi kryesor që Kosova ka në Kombet e Bashkuara. Por këto kufizime nuk ekzistojnë veç për Kosovën për momentin. Këto kufizime ekzistojnë edhe për faktin që multilaterizmi në general, në përgjithësi është duke u sfiduar shumë. Kjo jo veç për shkak të luftës në Ukrainë, mirë po edhe problemeve që Këshilli i Sigurimit, Kombet e Bashkuara kanë pas probleme fundamentale me të kalu diskutimin për konfliktin në mes të Hamasit dhe Izraelit. Kështu që do me thënë ka shumë probleme të cilat ky mekanizëm, i cili edhe ashtu ka qeni limituar, qysh në vitet, pas viteve të 90-ave, kur veç ka është bëndë hyrja ushtarake në ish Jugoslavi, që nga atëherë ka pas probleme fundamentale të koordinimit në mes të peshqës permanente ku Kina dhe Rusia ka sfiduar vazhdimisht vendet të tjera të perëndimit që janë antare të këtij mekanizmi. Tash problemi konkretisht me Kosovën është që pavarësisht se këto mbledhje ka ndodhur më herët, këto diskutime ka ndodhur më herët, ka pas përballje të ndryshme edhe në nivel presidencial, e shmirë që ka qenë aty dhe Gjoza Osmani, presidente i Kosovës para pak viteve. Problemi është që në këtë vakum institucional që e ka BE-ja për shkak të zgjedhjeve në BE, vakumi në leadership, mirë po edhe fakti që në kuadrë të dialogut Kosovë-Serbi në Bruxelles nuk ka rezultate pozitive, duhet të kemi frikë nga tendenca që Serbia së bashku me Rusinë ta lëvizin çështjen mes Kosovës së Serbisë në Kombet e Bashkuara, dhe si të tillë të ngrihen paralele edhe në mes të Ukrainës, dhe çka do të ndodhë në të ardhmen në Ukrainë, sepse dihet që në një pikë duhet të ketë ose negociata ndërkombëtare, ashtu edhe po duket që po shkon procesi, dhe këtu Kosova nuk mund të dalë fituar, sepse bëhet pjesë e negociatave më të mëdha që ndodhin, proceseve më të mëdha që janë duke ndodhur, edhe dihet që mirë, këtë e ka shprehur edhe ambasadori i Kosovës i SBA-s në Kosovë, ku tha që SBA nuk ka më kapacitete që të qëndroj prapa Kosovës si që ka qëndruar në vitet e 90-a, edhe këtë e tha edhe në intervjisën e fundit Putini, i cili u bë viral tashmë, ku tha që në të 90-at Perëndimi ka hapur gjinin dhe botën, edhe do me thënë tash duhet më përbalë me pasojat, sepse Ukraina do me thënë bëhet pjesë e qasaj ati procesi. Kështu që duhet kemi shumë kujdes se si navigojmë dhe sa humbim kontrol në proces, sidomos në këtë kohë kritike ku ka zgjedhje edhe në BE edhe në SBA. Megjithatë, nëse i referohemi edhe gjuhës së përdorur si nga Vučić mbrëm në këtë seancë të kërkuar nga Serbia, sikurse edhe gjuhën e zotit Kurti, të cilët ishin vetëm pak metra larg njëri tjetrit. Ishte një sfidë hapur ajo që Kurti i bëri në prani të gjithë të pranishmëve aty dhe me botën barë që syti kishte mbrëm në sallën e Këshillit të Sigurimit kur i tha firmo se tani marrveshjen? Po, absolutisht, do më thënë, puna është që do më thënë, në këtë mbledhje, edhe Kosova, edhe Serbia, me gjitha të u panë si bashkëfajtore të procesit, të gjithë tensioneve. Që do më thënë, kjo nuk i bie që tjetë, do më thënë, triumf për Kosovën. Sepse Kosova u pa si pjesë e problemit krahas me Serbinë, që nuk është realisht rasti, sepse kemi të bëjmë me Serbinë, e cila organizoi sulmin e Banjskës, që nuk rastohet me asnjë veprim të Kosovës ndaj qytetarëve sërb në pjesën veriore të Kosovës. Mirë po fakti që veç u paralelizuam, është problem. E dyta, dhe më thënë, doj fjallësh kemi pa dhe më herë, dhe më thënë, në platformat të tila, ku Kurti, dhe më thënë, ka një rrjetshmëri dhe argumente, normalisht që qëndrojnë, sepse po flasim për një sistemi cili me gjitha të është autoritar,
sigura i Serbis, dhe ka shumë probleme fundamentale edhe brenda dhe jashtë. Mirë po fakti që u diskutua në OKB për një veprim që ka marrë Kosova në lidhje me dinarin dhe u duk në diskutim sikur Kosova veç po ushtron presion mbi qytetarët sërb në Kosovë, u duk pak problematike. Gjithsesi, do me thënë, është e qarë që Kosova duhet, dhe është imperative që Kosova të koordinohet me partnerët ndërkombëtarë dhe ta shtyjë këtë çështje sa më shpejt, sepse me rrethana gjeopolitike ku nuk po i dihet fundi se sa ku do të shkojë, se sa perëndimi do të sfidohet, jo vetëm nga Rusia, po është edhe Kina me Tajvanin, është edhe problemet në Afrikë, edhe problemet e lidhjet mesme, do të jetë shumë problem që një rast i vogël në Ballkan të merr vëmendje siç e ka marrë në vitet e 90-ta. Ne dim se Albin Kurti kujdes, ka triumfe në narrativ, mirë po jo domosdoshmërisht u përkthehen në suksese në proces. E kuptoj. Ne e dim që Albin Kurti është një folës i mirë dhe nuk e dim nëse gjetim brëm terenin optimal edhe për të folur apo edhe për të dëgjuar sak duke qenë se kundërshtiti kishte të mëdha. Megjithatë, sot ka patur kritika se Kosova mbrëm e pati të vështirë. Ju e that pak më parë që nuk është se fitoi sa kohë u klasifikua edhe si bashkëfajtor njëjtë me Serbin Kosova në këtë rast, që nuk fitoi gjë, e kuptuam, por a e dëmtoi kjo mbledhje në Këshillin e Sigurimit të Kosovës sepse pati kritika mbrëm që praktikisht Kosova po ndëshkohet sepse nuk i ka koordinuar veprimet e saj me aleatët. Kështu ndodhi edhe kur pati probleme, protesta, një lloj kryengritje edhe nga serbët lokal në fund të majit apo në qershor, kur do duhet të zinin vendin e tyre të punës kryetar të rinj bashkive të komunave në veri apo edhe për çështjen e dinarit. Kosova duhet i ndjekë më ndërkombëtarët edhe pse dukshëm prej tyre nuk ka përfituar gjë deri më tani, apo mund të vendose të veprojë brenda shtetit edhe vetë me vendimet të qeverisë pa u koordinuar as me SBA dhe as me BE, edhe pse ditët e fundit shumë paralajmërime ka marrë prej këtyre të fundit. Absolutisht, presioni mbi Kosovën ka qenë pakrahasimisht më i madh në raport vetë ndaj Serbisë, edhe pse duke qarë që faktor destabilizues në rajon është Serbia, do të them. Mirë, por ka qenë politikë jashtë me SBA, sidomos e Departamentit të Shtetit, që të shfrytëzoj rastin e luftës në Ukrainë në mënyrë që ta largoj Serbinë nga Rusia dhe të krijoj një aliancë dhe ta bëj Serbinë propërndimore. Kjo a qenë një qasje të cilën e ka është kritikuar shumë nga SBA, nga të tjerët për qasjen që kanë ndjekë SBA, mirë po të njëjtën qasje ka edhe BE. Kjo mbledhje do të organizohej me apo pa koordinimin e Kosovës me partnerën ndërkombëtar, po flasim këtu për BE-n dhe SBA-n, sepse Serbia është vend antar i OKB-s dhe ka të drejtë të ftojë takime. Këto takime ndodhin, dihet mirë që Kosova ende është në rezolutën 1244, kjo rezolutë ende Kosovën e ka nën ombrellën e unimikut, sepse Kosova nuk është ende antare OKB-s, që pa u zhidhë çështja me Serbinë dhe pa u zhidhë çështja statusit ndërkombëtar të Kosovës, është shumë vështirë që Kosova të ketë një politikë jashtme e cila është komplet e pavarur. Në anën tjetër, nuk ka shtet që në ditë sotit, ku ka globalizëm, ku ka ndërlidhje të interesave në shteteve, nuk ka gati asnjë shtet që ka që vepron krejtësisht e pavarur ndërkombëtarisht, përveç se nëse je fuqi nukleare ose nëse je shtet si SBA, Rusia apo Kina, edhe vendet e BE-s, të cilat janë demokraci të konsoliduara, janë shtete shumë të forta, qoftë edhe Franca, e cila lobon për autonomi strategjike, prapë kur vjen puna për diskutimet të nivelin ndërkombëtar dhe gjeopolitik, prapë do me thënë të krijon alianca, dhe to alianca kanë këtë qëllim, kështu që Kosova duhet të ketë qarta dy gjëra, e para se si vepron brenda, edhe se si edhe jashtë. Se si edhe jashtë, nuk do të të që je më pak i pavarur nëse koordinohesh me aliat ndërkombëtar për një çështje të caktuar. Këtë bëjnë edhe shtetet e NATO-s, këtë bëjnë edhe shtetet e BE-s, do të thënë nuk heq dorë nga pavarësia jote nëse ky koordinim ndodh me aliatët
tuaj, sidomos nëse këta aleat janë ata të cilët garantojnë sigurinë në Kosovë, sepse narrativa Vučićit për të thyer ushtrinë në Kosovë duhet të pritet nga NATO-ja. Kështu që, domethënë, kjo varësi që kemi në aspektin e sigurisë nga NATO-ja duhet të kihet parasysh nga Kosova. Kjo nuk do të thotë që Kosova nuk duhet të marrë vendime brenda, të gjitha vendimet normalisht duhet të kenë hapësirë për të diskutuar, duhet të kenë afate ligjore, sepse po flasim për një tranzicion i cili, do më thënë, për një ndryshim shumë të madhë për qytetarët tërë, është shumë të drejtë, do më thënë, që duhet të hiqet dinari, sepse në këto, do më thënë, në pjesët ku jetojnë serbët në Kosovë, do më thënë, dje si në Serbi, janë bankat e Serbis, ja, i do më thënë, përdore dinari si valutë kryesore, ajo mund të përdoret, mund të konvertohet në euro, mund të hapen llogaritmi, po duhet të jepet afat ligjor qytetarëve që të tranzicionojnë. Edhe kjo, do të thënë, nuk duhet një aleat ndërkombëtar të ta tregoj këtë, të mundesh edhe vetë me rregullu me afate ligjore. Kështu që çka është më rëndësi për Kosovën, është me kuptuar që në këtë moment duhet me navigu në mënyrë shumë të kujdesshme, mos me hap fronte të reja, sepse në Evropë është fronti i Ukrainës, i cili tash me luftën në Izrael, edhe me problemet në lindje të mesme, veç e ka humbë edhe atë primatin që e ka pas në vëmendje ndërkombëtare në lajme. Kosova nuk mundet t'i bëj presion perëndimin në këtë rast që balasë të bëjes, duke krijuar edhe një front të ri, të cilin nuk do të mund t'a mbaj vetë. Kështu që duhet të hiqemi nga kompleksi që koordinimi me ndërkombëtarët nuk do të thotë heqje dorë nga pavarësia, do të thotë që je shtet i vogël, pjesë e një mekanizmi ndërkombëtar që megjithatë të ndihmon që ti bësh ballë sfidave të cilat janë jashtë kontrollit të Kosovës. Edhe dy qëndrime të fundit doja të ndaja me ju, zonja Emini, së pari me shumë komenteve që kam lexuar jo nga politika e Kosovës, sepse dukshëm ndoshta opozita paktën do ta shfrytëzoj këtë moment, duke e quajtur të gabuar politikën e Albin Kurtit, politikën që ai po ndjek me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Serbinë dhe me Bashkimin Evropian. Por dy komente nga diplomat, nga njohës shumë të mirë edhe të proceseve të çështjeve europiane në Këshillin e Sigurisë Kombëtare të SBA-s. Një prej tyre se ne vinte tek fakti që të dy vdesit, si Kurti dhe Vučići, kanë mbetur pengi marrëveshjeve të së shkuarës në vend që të fokusohen tek e ardhmja, dhe një tjetër që thonte se si Kurti edhe Vučić po luajnë me kartat nacionaliste. Sa me vend i gjeni? Kjo ka qenë pjesë e procesit edhe më herët, fatkeqësisht edhe po vazhdon të jetë. Unë kam prit personalisht që Kurti do të dalë nga kjo stabilitokracia, ku vazhdimisht luhet me stabilitetin edhe sigurinë e Ballkanit, në mënyrë që të sigurohet ose pozicion në negociata, por edhe, do të thënë, benefite në raport me ndërkombëtarët. Kurti nuk ka pas një qasje të ndryshme nga ajo e kaluara. Normalisht në Kosovë ka disa ndryshime të cilat të shihen si pasoj e ndrimit të leadershipit në Kosovë. Kjo dhe më thënë të regon edhe me mënyrën se si janë kaluar disa vendime në raport me serbët në Kosovë. Mirë po, sot në Kosovë edhe në Serbi, kur më shumë nuk është folë për luftë, kur më shumë nuk është folë me konotacion nacionalist, narrativa populiste, nacionaliste mbizotron, ka shumë pak vend për kritik edhe nëse është konstruktive, sepse dhe më thënë e kemi pasqyru komplet një qasje të një autokrati. Problemi kryesor të cilin e kemi në Kosovë është që pretendojmë që jemi një shtet demokratik, demokraci e re, mi po të gjitha vendimet e justifikojmë në krasim me një lider autokraci Vučićit. Edhe i kemi pasqyru të gjitha ato vendime, por edhe veprime të Vučićit në Kosovë. Kjo është shumë e dëmshme, është shumë e rrezikshme, sepse po të shohësh kemi një rini e cila ka dëshirë që të shohë përpara edhe ka dëshirë të ketë progres në raport me stilin e jetës, mundësit progresin në raport me demokracinë edhe në procesin për antarësinë në BE, mirë po narrativa në dhjetave nuk ka qenë kur më shumë prezente se tash, edhe kjo e ka ngulfatur komplet shoqërinë, edhe kjo është shumë problematike. Lufta në Ukrainë,
që ka përndohë tash në mes Palestinës Izraelit, pasaj edhe narrativa e ndodhejtave që nuk është heq asnjëherë nga elita politike, qoftë në Bosnë, në Kosovë, në Serbi, dhe diku edhe në Malci, kjo është probleme të cilat e kanë stagnu edhe procesin e demokratizimit të rajonit. Ndërkohë Shqipëria çfarë roli luan, sepse sot kryeminist Rama ishte i mirë pozicionuar, jemi në krah të Kosovës. Problemi me Shqipërinë është që nuk e me kuptu problemin Jugoslavisë për dhe të Kosovës, duhet me qenë shumë integruar në problem, edhe me pa shumë mirë. Që në anën tjetër ka qenë diçka që kam pasi mangësi nga ana Ramës. Në anën tjetër, Shqipëria është njëri ndër vendi më aktiv në OKB, sidomos pas luftës në Ukrainë. Presidenca Shqipërisë në OKB ka qenë, do më thënë, tepër e mirë, shumë e suksesshme. Shqipëria ka luajtur një rol leadershipi, do më thënë, të cilin ka qenë një surprizë shumë pozitive për gjithë ne, për shi edhe ne në Kosovë. Kështu që mendoj që roli i Shqipërisë ka qenë shumë i mirë në mënyrë që ka qenë ai zëri i cili me gjithë problemet të cilat i kemi pas në Jugoslavi, ka pas një forward looking, dhe më të një perspektiv që leqojmë që ka përna vjen edhe mos mirem me të kaluarën. A problemi është që të mos mirem me të kaluarën, si që nuk kemi marë në 20 vitit e kaluara, kanë kriju probleme edhe më të mëdha të cilat tashmë janë të pa të i kaluashme. Një qasje e Ramës e kombinuar me ndoshta nivel të sensitivitetit më të madh për çka ka kaluar Kosova dhe ish Jugoslavia, vendet e ish Jugoslavisë nga regjimi serb i Miloševićit, do të ishte ndoshta kombinimi fitues për të ecur përpara. Përndryshe, Rama nuk është një lider i cili ka opinion veç për çështjen Kosovë-Serbi. Unë kam qenë në takime ku Rama ka qenë shumë kritik edhe ndaj BE-s, edhe ndaj Bulgarisë në raport me Maqedoninë veriore, nuk e di se si ka me qenë në raport me Greqinë, në raport me problemin me Greqinë dhe Shqipërinë, aty mbetet e shihet mirë, po ka qenë vokal ndaj të gjitha problemeve bilaterale në Ballkan të cilat e kanë stagnuar edhe procesin e demokratizimit edhe të integrimit në BE. Kështu që për Kosovën mendoj që një aliat si Shqipëria në këtë proces, me qenë se kemi një Kosovë e cila nuk ka vendemike në rajon. Ka qenë Maqedonia dhe Mali Zideri diku, mirë po në varën nga elitat politike të cilat janë në fuqi, atëherë do të ishte, do më tënë, komplet e pakuptim nëse Kosova nuk do të shikë të Shqipërinë si partneret e vetme, aleate, jo të bashkimit, si që pretendua nga Rusia dhe Serbia, mirë po të jetë një aleate në rajon, sepse dy shtete aleate kundrejt 6 të tjerave, 4 të tjerave që mbesin, dhe tjetë në një formule suksesit, besoj. Dakor, zonja Mini, faleminderit shumë për kohën, ishte kënaqësi që ndam këto minuta bashkë dhe na kishe munguar na dy. Faleminderit, ishte kënaqësi.